Michelle Pfeiffer, Bridget Bardot, Audrey Hepburn, çdo epokë ka pasur aktorën e saj ikon, një grua që mishëronte jo vetëm bukurinë, por aftësinë e aktrimit dhe empatisë me publikun. Ka shumë yje të tilla ndërkombëtare, por mes tyre cila është më e bukur? The Ranker kërkoi të shihte se cili ishte mendimi i njerëzve nëpër botë e për këtë organizoi një votim në internet. Mbi 1.5 milion vota u grumbulluan duke krijuar mundësinë një renditjeje, kreun e së cilës nuk e zë siç mund të mendonin disa. Marilyn Monroe, vendin e parë të klasifikimit e ka pushtuar pikërisht Grace Kelly, aktori amerikane që do të mbahet mend për bukurinë, por edhe elegancën e rrallë të saj. Të njëjtat arsye katapultuan në vend të dytë Audrey Hepburn. Medaljen e bronzit e fiton Elizabeth Taylor, ndërsa Marilyn vjen e katërta. Listës nuk mund t'i mungonte Bridget Bardot. Mëtej gjejmë bukurinë klasike të Hollywoodit që nuk njehko Natalie Wood. Michelle Pfeiffer vazhdon të ketë mjaft admirues e këtë sondazhi e tregoj qartë. Preferencat përfshin të paharrueshme me Raquel Welch, anglezen Elizabeth Hurley, Charlize Theron, dërsa çuditërisht e vetmi italiane në radhët e 15 më të bukurave rezulton Sofia Loren. Monica Bellucci nuk ka arritur të ngjitet më shumë se sa pozicioni 26.